Përshëndetje të nderuar miq, ashtu na mbriti dhe ne ja ku jemi së bashku në këtë komunikim në auditor arsimi. Jeni mësuar dhe së bashku kemi ngritur një kod komunikimi për të trajtuar në të gjitha dimensionet problemet me të cilat haset arsimi shqiptar, sepse është e ardhmja e një kombi, por jo vetëm e ardhmja, është edhe sotmja e një kombi. Ne para disa muajsh kemi artikuluar në auditor arsimi një mesaj shumë të fort. Kur kemi folur për nivelin e konsumimit të drogërave në shkolla, për nivelin e konsumit të alkoolit, apo edhe të duhanit. Dhe një nga gazetarët tanë të njohur, Artan Hoxha, të cilin e kishim pjesë të këtij emisioni, dha alarmin. Shikoni. Krimi i organizuar ka përqendruar të gjithë vëmendjen tek fëmijët në shkolla dhe të rinjtë në shkolla duke thënë një fjali. E ardhmja e jon është fëmijët dhe do të jenë fëmijët tuaj. Ky ishte mesazhi që grupet kriminale transmetojnë her pas here dhe duke pasur në fokus pikërisht të target group. Operacionet e policisë, tempulli 1 apo tempulli 2 dhe sikurse është marrë dhe një iniciativ nga ministri aktual i brendshëm Tauland Balla, deri tani ka një numër të lartë të arrestimeve që kanë ndodhur mes shpërndarësve të drograve nëpër mjediset shkollore apo aty ku shkojnë fëmijët dhe konsumojnë. Por a është vetëm ky rrezik dhe çfarë mund të ndodh nesër, si mundet të merren masa që të mos riciklohet ky problem dhe ky fenomen, cili është koncepti më i saktë i sigurisë në shkolla, për këtë ne do të flasim sot në auditor arsimi, sepse sikurse vëmë theksin herë pas here, shekulli 21 është shekulli i pasigurive në të gjitha rafshet. Pandemia e COVID-19 na e vërtetoi këtë. Edhe shumë situata të tjera të rënda dhe të vështira po na i tregojnë këtë. Mjaft rastet të dhunës nëpër mjedise universitare ose në shkolla në vende të ndryshme të Evropës dhe të botës na kanë treguar se shekulli 21 mban një vulë. Pasiguri dhe për këtë pasiguri ne duhet jemi të gjithë të mirë përgatitur. Ndiqni kronikën parashtruese dhe më pas me të ftuarin tan në studio. Shumë profesorë të Universitetit të Harvardit tek diskutojnë se cila do të jetë e ardhmja e individit, thonë se ajo është gjithnjë dhe më e pasigurt, e vështirë për t'u zbërthyer, e paqartë në vetvete, madje ndonjëherë dhe palexueshme. Ne qëndrojmë përpara portës së ardhmes plot me përgjigje. Por a janë ato më të mirat? Dhe kur flasim për fëmijët, a kemi gjetur zgjidhjen e duhur? A i kemi kuptuar ata? A kemi punuar për të përcaktuar të ardhmen e tyre? Si po i përgatisim ata kur më e rrezikuar sot është siguria në shkolla dhe jashtë saj? Operacionet e fundit policisë për të goditur grupet e trafikantëve që shpërndanin lëndë narkotike në shkolla krijoi një klim besimi këto muajt e fundit dhe shpresë. Por cila është e vërteta e sigurisë për jetën dhe të ardhmen e fëmijëve tan, kur kemi rritje të dhunës mes adoleshentëve, bullizim kibernetik, përfshirje të një numri jo të vogël të tyre në grupe kriminale? Rrezik për abuzim seksual me të mitur, por pa lënë pa përmendur dhe një mori rrezikësh të tjera, të cilat janë të përcaktuara edhe në manualin se çdo të thotë siguri në shkolla. Siç dihet, siguria në shkolla nënkupton një luftë kundër dukurive të tilla, si episode të dhunës, përdorimi drograve dhe substancave abuzive, dukurinë e bullizmit, sigurinë fizike e të tjerë, të cilat janë një prioritet i punës së shkollës për sigurimin e mirëqenies së fëmijëve, si nga ana fizike ashtu dhe sociale. Siguria ka shumë aspekte që lidhen me sigurinë e nxënësve në rrugtimin e tyre shtëpi-shkollë dhe anasjelltas, me sigurinë në laboratore, sigurinë gjatë ushtrimeve fizike të tjerë. Megjithatë, siguria në shkolla është shumë më tepër se kaq, thon edhe specialistë të policisë. Ajo nënkupton një seri masash të cilat synojnë parandalimin e gjithçka që kërcënon ose rrezikon jetën jo vetëm të nxënësve, por edhe të mësuesve. Situatat që kërcënojnë shkollën janë të ndryshme. Ato kanë të bëjnë me fatkeqësitë natyrore, tërmetet, zjarret, rrëshqitjet, që nuk e dim sa masa kanë marrë shkollat për t'i ruajtur fëmijët nga këto lloj dukurish natyrore, por me shkaqe të cilat janë bërë gangren të realitetit shqiptar sot, si kriminaliteti, terrorizmi, hyrja me forcë e njerëzve në shkollë dhe sidomos e nxënësve më të rritur. Plani sigurisë kalon përmes planifikimit të masave
por edhe të një numri të caktuar të oficerve të sigurisë që Ministri i Arsimit ka vendosur në shkolla. Nga ana tjetër, policia e shtetit ka detyrën e garantimit të sigurisë publike në të gjitha format. Kur prindrit, gjyshrit i çojnë fëmijët në shkollë, ata ja besojnë fëmijët e tyre shtetit, dhe jo vetëm institucioneve arsimore publike e private ku i kanë regjistruar. Kur i dorëzojnë fëmijët në derën e shkollës, prindrit duhet të jenë të sigurt që asgjë e keqe nuk do t'u ndodhë atyre, jo vetëm brenda, por edhe përreth mjediseve të shkollës ku ata natyrshëm kalojnë kohë gjatë ose pas orarit të mësimit. Duhet jenë të sigur që fëmijët e tyre nuk do të përfshihen në akte dhune, bullizmi, në konflikte, në aksidente rrugore, në kërcënime seksuale, episode shfrytëzimi apo abuzimi të çdo lloji nga element kriminal. Kur shqetësimi më i madh i publikut sot është rritja e numrit të përdoruesve të lëndëve narkotike të gjimnazistët. Por tek themi se cili është roli shtetit, cili është roli shkollës, se sa fëmijët janë të sigurt kur shkojnë në shkollë, ne kemi haruar një element të rëndësishëm. A janë prindrit ata të cilët mendojnë për sigurinë e fëmijëve? Cila është e vërteta? Çfarë po ndodh sot me fëmijët dhe të rinjt në Shqipëri? Cila është ajo pjesa e icebergut nën ujë që ne nuk e dimë? Pikërisht, për këtë pjesë të icebergut nën ujë që lidhet me sigurinë e fëmijëve, por mbi të gjitha me të ardhmen e tyre, do të flasim sot në Auditor Arsimi. E pra të nderuar miq, ashtu sikur se jeni një orë edhe nëpërmjet kronikës parashtruese, ne sot do të flasim për sigurinë në shkolla edhe në universitete. Ngjarjet e fundit të kurorzuara dhe me operacione policie që kanë çuar në arestimin e një numri jo të vogël shpërndarësisht të drogave në gardhet përreth shkollave, apo në lokale që frekuentohen nga të rinjtë apo nga studentët, ne na bëri të reflektojmë dhe të bëjmë këtë emision për të kuptuar çfarë masash të tjera duhet të marrë shkolla për te përgjegjësisë që ka ata që merren me sigurinë dhe rendin publik, siç janë organet e policisë. Për të folur për këtë çështje, un kam kënaqësinë dhe kam ftuar në studio një nga ekspertët më të mirë të sigurisë që kemi në vend. Ai shumë i njohur është pranë opinionit publik sa herë që ka shqetësime për këtë çështje, prandaj un kisha dëshirë, duke qenë natyrë vizionare, për të parashikuar dhe për të orientuar të gjitha strukturat që merren me çështjet e arsimit, se si mundet të jemi të kujdesshëm për të parandaluar ngjarje të rënda të shpresojmë të mos ndodhin, por që fund-fundit bota, qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Europa është përballur. Ndaj më lejonit prezantoj për ju zotin Fotion Softa. Përshëndetje zoti Fotion, faleminderit që jeni në Auditor Arsimi. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për këtë emision dhe për këtë problematikë që ju trajtoni. Unë ju kam ndjekur her pas here edhe në media të tjera sa herë që ka pasur ngjarje që ka ndodhur në oborët e shkollave si plagosje, kemi pasur vrasje mes moshave të reja dhe po shikojmë që edhe ata të cilët janë pjesë e grupeve kriminale, por edhe konflikte po shënjestrohet gjithmonë kjo mosh 15, ka rënë deri në 14, 15, 16, deri në 20 vjeç. Pra, pavarësisht se disa janë në strukturat shkollore apo disa e kanë braktisur, por fund-fundit kjo është një moshë që ata duhet ishin në shkolla dhe është në targetin e emisionit tonë. Çfarë po ndodh në Shqipëri? A mund të themi ne që kemi siguri për të rinjt, po e marr një herë me një përcaktim pak më të gjerë? Siguria në shkolla është një sfidë sot, jo vetëm për Shqipërinë, por në tërësi për të gjithë vendet, qoftë të zhvilluara. Sikur se ju e nisët dhe në emisionin tuaj, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi pasur check-in, kemi pasur ngjarje të ndryshme deri në Serbi. Pra tregon që është një sektor apo një institucion për të cilin vëmendja ndaj sigurisë do të jetë më e shtuar. Dhe siguria në shkollë nuk është muri, por është një çështje komplekse e cila del brenda dhe jashtë i territorit të shkollës. Dhe në ndryshim me vende të tjera, Shqipëria ka dy probleme ndryshe. Janë standardet sigurisë që mungojnë në shkollatora, dhe e dyta janë kriminalizimi dhe përdorimi i ambienteve brenda dhe jashtë territorit të shkollës, vend i tregtisë së lëndëve narkotike dhe gjithë gjërave të tjera të palejueshme që ndodhin
duke inkriminuar dhe duke kultivuar inkriminimin tek fëmijët, tek pjesa më delikate e së shoqërie, e cila rritet në trupin e saj bashkë me këto fenomene negative të një shoqërie që fatkeqësisht vazhdon të jetë në tranzicion. Ne po ndalemi pak tek drogat, sepse është një fenomen shumë i rëndë për shoqërinë shqiptare, shumë i rëndë për familjet shqiptare. Unë kam parasysh këtu rreth viteve, fund të viteve 80 dhe fillim të viteve 90, ku pati një masivizim të drogës në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në debate me specialistë, me përfaqësues të FBI-s apo të CIA-s, një pjesë mirë e komuniteteve të cilët reagonin me lot në sy për dramat që kishin psuar fëmijët e tyre, pasi pati një masivizim të përhapjes së drogës, sidomos tek breziri. Ne jo gjithmonë i shohim të artikuluara se me çfarë dramash përballet familja shqiptare, me çfarë dramash përballet shoqëria shqiptare. Por nisur nga kjo, një kontingjent prej 500 shpërndarësish, natyrisht në pamjet parë është një lloj gëzimi edhe për opinionin publik, sepse strukturat e sigurisë po veprojnë. Por në të vërtetë ne dim që krimi organizuar është gjithmonë një hap para shtetit. Në qoftë se shteti bën një goditje, ai do të bëj hapin e dytë. A mund të themi që ky operacion ka minimizuar problemin apo i bën strukturat, qoftë të shkollës ku kemi struktura sigurie dhe jashtë shkollës të mendojnë për një strategji të re për sigurinë? Kjo aktivitet apo kjo punë mirë e bërë nga policia e shtetit, vetëm po evidenton problemin. Dikur në një emision, kam pasur përballë një drejtues të lartë të një qarku, në një debat të vogël, kam thënë që personat që merren me shpërndarjen dhe që janë përreth shkollave, që merren me trafikimin, janë diku ke 4000. Mirë po, e qyti të egzageruar këtë gjë, duke menduar që duket sikur e keq informojmë opinionin publik. Të bësh një radiografi dhe të analizosh problemet është gjithmonë pozitive. Dhe gjithmonë dashamirësi për të ndihmuar, qoftë nëpërmjet analizës dhe opinionit, problemin. Sepse nëse duam ta kurojmë, duhet i bëjmë një radiografi dhe pastaj patjetër gjejmë dhe rrugët dhe mundësitë për ta luftuar fenomenin. Ju thatë që ka 500 deri tani. Po, sipas të dhënave nga policia, duke ju referuar operacionit Tempulli. Po. Atëherë, ne kemi tempullin 1 dhe këta e quajtën tempulli 2. Dhe ministri Brendshëm ka thënë që këto operacione do të vazhdojnë. Pra do të kemi disa tempull, tempulli 1, tempulli 2 e kështu në vazhdimsi, dhe do të shikojmë që do kemi gjithmonë e më shumë numër të personash të cilët janë të implikuar, personat të cilët janë aktiv në aktivitetin e tyre përreth shkollës, pse jo dhe brenda shkollës, duke përdorur fëmijët tanë. Një pjesë e tyre përfitojnë nga shëmbja e vlerave të shoqërisë shqiptare, duke gjetur dobësi në familje shqiptare, të cilët për arsye ekonomike të divorcave apo probleme të tjera, nuk janë gjendje të merren qoftë me kontrollin apo me edukimin e fëmijëve tyre. Dhe kjo gjendje që i laj bën të diferencuar një pjesë që kanë ekonomi dhe një pjesë që nuk e kanë këtë ekonomi, por kanë nevojë për të bërë një jetë sociale, për të qenë pjesë e kësaj jete, të gjejnë dhe rrugë të tjera alternative për të krijuar ekonomi. Dhe ata bien shpeshherë pre e këtyre grupeve, të cilët duke përfituar nga mosha e tyre, i përdorin edhe për të qenë shpërndarës, për tek shokët e tyre. Fillimisht i joshin, duke i përdorur këtë lëndë për t'i provuar, nevoja për të kërkuar i bën dhe i çon përsëri të rikthehen tek ata, dhe pastaj një pjesë nga informacionet që kemi janë që përdoren edhe me pagesë. I jepet 100.000 lekë apo 150.000 lekë për këtë punë që bëjnë. Dhe këta e quen si një punësim. Pra personet të cilët rriten me krimin, ushqehen me krimin, dhe nesër janë një kontingjent i krimit. Nuk është numër i vogël ai që ju referuat, rreth 4.000, po themi të cilët janë indicje që janë shpërndarës të cilët rrinë rrotull oboreve të shkollave për të inkriminuar qoftë të rinjt për të qenë shpërndarës edhe fëmijët, por edhe konsumues të drogës. Por ne dim që një konsumues i drogës, sidomos tek brezi i ri, në qoftë se do t'i ndalohet që ta marri dhe ta gjej aty rrotull shkollës, besoj se ai kontingjent do ta gjej në një vend tjetër. Pra, ne shikojmë një operacion
policie që ndalon dhe areston ata të cilët tregtojnë drogën, por nuk shohim veprimtari apo nisma brenda shkollës apo të strukturave të tjera sociale. Çfarë do të ndodhë me këta të rinj të cilët deri tani kanë qenë pjesë e drogës, edhe nuk që kanë marrë kanë qenë konsumator të drogës? Megjithëse nuk kemi një shifër të saktë, po të paktën ato informacione që qarkullojnë mes gazetarëve nuk është numër i pakët. Ne shikojmë dhe në ambiente pallatesh fëmijë 13-14 vjeçar, 15 vjeçar të cilët konsumojnë hashash dhe na kanë ndodhur dhe vetë që të kalojmë dhe të na çpohet hunda nga era e duhanit të hashashit. Pra ju me drejt thatë, dhe kjo është e vërtetë, sepse nga brenda dalin perimetr dhe nga perimetri largohen gjithmonë duke rritur këtë perimetr. Janë hyrjet e pallateve, tunelet, ato gjen vende ku kontrollojnë më parë nëse ka prezencë të kamerave, sepse nuk duan të evidentohen dhe të bëhen subjekt i kontrollit apo i ndalimit nga personat të cilët mund të denoncojnë apo mund të informojnë strukturat policore. Prandaj gjen këto mënyra, sikurse edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian, nuk është se ndodh tek shkolla apo përreth shkollës, por janë vendet ku të rinjt grupohen, siç janë lulishtet, aktivitetet, natyra, ambientet tjera, pra do ta gjejnë gjithmonë mënyrën dhe mundësinë për të vazhduar të njëjtën gjë. Pra thjesht do të spostojmë ambientin e aktivitetit tyre, por nuk do të ndalojmë këtë aktivitet nëse ne nuk dimë apo nuk do të kemi mundësi që të punojmë nëpërmjet një strategjie, e cila duhet të parandalojë, duhet të minimizojë dhe duhet të luftojë këtë fenomen. Kur drogat nga Lazarati filluan shpërndanin, qytetarët nuk është se shprehen në shqetësim, sepse duke si kur rëmë se kjo gjë ndodhe, kjo të shkoj jashtë. Po kur filloj që kjo gjë ngeli dhe Shqipëria filloj të kthehet një treg konsumator, prap mbeto duke thënë, po mi ato që kam para mund të apërdorin, por kur erdhët e këfmit, pas ta e kuptuan që shikon që nga vonë, shiko si erdi e keqa nga një Lazarat, Shqipëria u këthy një Lazarat, dhe nga një tregti me jashtë u bë një tregti e brendshme dhe nga një tregti e brendshme sot kemi konsumator. Dhe jo vetëm të drogave, po themi hashashi, por dhe drogave të forta dhe drogat sintetike. Deri tek fëmijët, të cilët filluan dhe me ato tullumbacët në formë lodrave, por që filluan të ishin pjesë e goditjes të disa drogave të reja, të cilët deri më parë nuk njeheshin nga strukturat policore ose nga ajo lista e drogave të ndaluara në territorin shqiptar. Dhe kjo po shkon tek festat, festat, organizimet, parti që organizojnë në për lokale, vendet ku janë plazhet. Pra ky është një fenomen i cili ka filluar të krijojë një shqetësim në të gjithë territorin shqiptar. Bullizmi mund të ndodhë kudo dhe në çdo kohë. Prezenca ose jo e një mësuesi, prindi apo psikologu shkollor, nuk eliminon mundësinë e ndodhjes së këtij fenomeni, por patjetër që mund të ndikojë në uljen e numrit të rasteve që ndodhin çdo ditë në shkollat tona. Flasim për termin e sigurisë në shkolla, është një koncept i gjerë në mendimin tim, ku përfshihen shumë aktorë. Të parët sidomos, ose posaçërisht jemi ne që punojmë me nxënësit, pra që nga unë i pari që janë gjatë gjithë kohës në teren, në monitorim televizive të tyre, pastaj mësuesit, gjithë stafi pedagogjik, shërbimi psikosocial, por dhe prindrit. Pra prindrit. I përmendat fundit për të rinisur mendimin dhe për t'i vendosur në fillim të serës. Pra. Siguria ka të bëjë me informacioni. Në momentin që ne kemi një informacion të saktë, ne veprojmë. Informacioni, pikë së pari, ne presim nga prindrit e fëmijëve, cilët duhet jenë vigilent dhe të na tregojnë çdo shqetësim, çdo problem, çdo situatë që mund të kalojnë fëmijët e tyre, sidomos jashtë orarit mësimor. Kjo na ka penguar disi, për ta ushtruar detyrën dhe punën me efikasitet, sepse në të shumta të rasteve janë vetë prindrit që bëjnë pengesë për këtë gjë. Në shkuptim, qoftë edhe për një, le të themi, një problem shëndetësor kronik që mund të ketë fëmia, ne nuk informohemi. Edhe kjo ka të bëjë me sigurinë e jetës fëmijës, sepse mund të ketë një problem serios, në cilin duhet ta dimë dhe të marrim masa para prake nëse ka një komplikacion gjatë kohës që është në shkollë. Ka probleme që lidhen
me konfliktet e tyre në rrjetet sociale, rrjetet virtuale, ndoshta edhe në jetën e përditshme me moshatar të tyre që mundojnë t'i shuhen sepse njihen familje me familje dhe ne nuk na thon. Marim vesh për shembull shumë vonë që ka pas debat midis dy nxënësve dhe kanë zgjidhur familje me familje, por ndërkohë nuk është trajtuar në shkollë. Pra, e kam fjallën, mungesa informacionit është pengesa kryesore në këtë aspekt. Në qoftë se informacioni do tjetë i gjithanshëm, nga gjithë aktorët, qoftë edhe nga policia, pra në qoftë se dy nxënës janë konfliktuar jashtë ambjendeve mësimore, janë identifikuar nga policia, policia duhet na vënë në djeni, në qoftë se nxënësit janë të shkollës sonë, pra dy nxënës dhjeu konfliktuan, kanë këtë mos marveshje me njëri tjetërin, që ne të vazhdojmë punën edukative me ta, jo thjesht punën ndëshkimore që mund të ketë ligji, por ne bëjmë punën edukative, duke i edukuar, besoj se i largojmë edhe nga problemet, edhe nga konfliktet apo situatat e tjera. Bitet e fundit në Shqipëri, industria ushqimore ka marrë një hof të madh, por nga studimet epidemiologjike, bashme të rezulton dhe një rritje incidencës të toksi-infeksioneve ushqimore në grupet më të prekshme të shoqërisë, si fëmijët e moshës shkollore, të cilët përdorin ushqime të industrializuara. Kjo rritje alarmante e infeksioneve ushqimore vjen si rezultati nivelit të ulët të sigurisë ushqimore në vend. Sëmundjet e shkaktuara nga ndotja mikrobiologjike ushqimeve mbeten ndër problemet më të rëndësishme të shëndetit publik dhe një nga kërcënimet e sigurisë në shkolla për fëmijët, për të cilën prindrit janë shumë pak të interesuar. Unë ju falenderoj njëherë për ftesën, por mbi të gjitha për temën që keni zgjedhur, sepse është një temë shumë dimensionale, është një temë që ne prekemi direkt, jo vetëm si mësues, por dhe si prindër. Dhe ajo çka ne kemi në fokus nga fillimi dhe deri në fund si mësues është mirëqenia e nxënësve. Patjetër që ushqimi është një nga pjesët që ne nuk e moderojmë për hir të së vërtetës, siç kemi pjesët e tjera në shkollë, nëpërmjet kurrikulës, nëpërmjet projekteve ndërkurrikulare, pra e prekim pak më pak. Por ajo që desha të them është një nismë mrekullueshme e Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë së Bujqësisë, pikërisht me AKU-n, e cila ka nisur një fushat në bashkëpunim sigurisht dhe me Këshillin e Europës duke sjell programe bashkohore, e cila nuk jep gjë tjetër veç se sensibilizimin e nxënësve për të blerë një produkt. Dhe ky produkt nuk besoj që ngelet vetëm në atë suazën e të blerit me prindët, apo vetëm në një pushim të madh dhe dola në një supermarket dhe e mora. Pjesa më e keqe për ne dhe që e themi vazhdimisht, ndoshta dhe e teprojmë kur i themi fëmijëve pse s'ke marrë bukë me vete, sepse dihet që secili ka familjen e tij, kushtet e tij e merat, patjetër që i mshojmë pjesës së sigurisë së ushqimit. Pra ky është dhe fokusi ynë. Që të sigurosh ushqimin do të thotë ta nisësh me leximin e një etikete. Që të sigurosh ushqimin do të thotë që të shikosh jo vetëm skadencën në atë etiketë, por përbërësit e tij, gjë që nuk vjen në një informacion të detajuar. Nëse do të më pyesni të mua si mësuese, do të isha me kënaqësinë më të madhe që të futej një modul në një nga lëndët që ne e bëjmë në qytetari apo në biologji, e cila do të ishte paralel me një nga lëndët që është futur në arsimin e mesëm të lartë, ndryshe AML që e quajmë ne, për arsimin parauniversitar. Duke e zgjeruar pak këtë moment që ju ndalët që ka shkuar deri në plazhe, ku organizojnë festa, para pak ditësh pata rastin të jem me një grup prindrish të cilët thoshin me shqetësim që sot, si kryesisht në Tiranë, adoleshentët gjatë fundjavëve marrin tani shtëpi me qira, aty organizojnë festa dhe bëhen dhe përdorues të drograve. A mundet ta kapi këtë syri, po them ai syri Big Brotherit të policisë për të kuptuar edhe çfarë ndodh edhe në këto skuta, apo nuk është është pak e vështirë të identifikohet çfarë ndodh në banesa ku të rinë të organizojnë aktivitete? Jo gjithçka do ta zgjidh policia shtetit. Policinë e kemi lodhur shumë dhe i kemi ngarkuar shumë detyra. Dhe madje her pas here policia ka dhe problemet e saj brenda. Me vërtetë. Sepse dhe vetë strukturat policore ka nevojë për një vetpastrim, të cilët jo vetëm janë dhe vetë përdorës një pjesë të drogave, por janë bërë edhe pjesë e grupit të strukturuar kriminal. Siç ishte metamorfoza e një, siç kemi operacionet në shkolla, kemi edhe operacionet të cilët lidhen
bashkëveprimi midis personave që punojnë apo janë pjesë të strukturës policore, por jo vetëm, por edhe të tjerë të cilët janë ke organet ligjzbatuese. Prandaj nuk mund të jetë vetëm policia që ta bëjë, por duhet të jetë një strategji kombëtare e cila duhet të jetë mirë funksionuese. Mirë, po kjo gjë do të thotë që disa investime që u bën policia në komunitet nuk funksionuan. U paguan shumë, shumë madje. Ka qenë mosgaboj 90 milion euro të paguara nga shteti Suedis në vetë ambasadës, policia në komunitet e cire nuk funksionoi. Sepse fjala policia në komunitet do të thotë një lidhje e ngushtë midis policisë dhe vetë strukturës, mësuesi, trupi akademik, prindrit, ambientet përreth. Po, banorët të cilët. Dhe meqense kjo gjë nuk u zgjidh, atëherë hajtë të godasim nëpërmes super operacione, mega operacione, delta operacione. Pra, nuk është kjo rruga dhe mënyra. Sigurisht, në një moment që është bërë mal problemi, ka nevojë për një goditje, edhe për këtë goditje. Por nuk do të jetë kjo rruga, sepse duhet të ndryshojë metodologjia e punës së policisë dhe duhet të ndryshojë edhe qasja. Atëherë, nëse ne themi e bën polici këtë gjë, brenda kemi futur oficerin e sigurisë, ne nuk kemi mësuesin në rregull. Mund të jenë mësuesit, të cilët janë me probleme. Mund të jenë rojë të shkollës, të cilët jo vetëm mund të jenë njerëz që stimulojnë këtë lloj trafiku, po janë kthyer dhe janë bërë dhe përdhunos. Ne kemi mjek, kemi mësues, të cilët pranohen pa certifikat sigurie, pa certifikat e vërtetimi pastërtisë figurës, njerëz në precedent që futen mësues. Lekët bëhen mësues dhe tani kërkoj edukimin. Prindi me hallë me probleme thotë ja kam çuar mësuesit. Mësuesi bën këto që tham, policia bën aksione dhe ku jemi? Në një shoqëri të smur, e cila ka nevojë të kurohet. Ju vut theksin tek plaga e shoqërisë shqiptare, tek indiferentizmi masiv që thonë është helmi bardh. Më i rëndë se droga është indiferentizmi një shoqërie dhe aq më tepër që ne vim nga një sistem diktatorial, pra në 45 vite të një sistemi të mbyllur ku çdo gjë e zgjidh the shteti, por nuk pati një katarsis dhe nuk pati një reflektim se si duhet t'i përshtateshin një mjedisi dhe një realiteti të ri. Pra, të gjithë ne sot kemi atë kulturë të trashëguar që gjithçka e zgjidh shteti, sikur se thaut ju është përgjegjësi e policisë, prindi thotë është përgjegjësi e shkollës, pra secili kalon topin te njëri dhe te tjetri. Por ndërkohë duhet që të mirë funksionojnë të gjitha hallkat së bashku. A mund të realizohet kjo për shembull mësuesi, roja e sigurisë, komuniteti, prindrit, kur them komuniteti, jo thjesht prindrit, dhe komuniteti është pak më i gjerë që është rrotull shkollave që shikon prindrit, vetë fëmijët, edhe strukturat të tjera, a mund të funksionojnë në Shqipëri, apo është dëmtuar kaq rënd kjo marrëdhënie sa vështirë të t'i besojnë njëri tjetrit? Ju thatë që vim nga diktatura dhe kalojmë në demokraci. Sigurisht që demokracia na deu, sepse ndoshta dimensioni i lirisë ngatruam demokracinë me anarshinë. Pikërisht. Dhe ky lloj rrugtimi jon, duam apo s'duam, të gjitha ndryshimet i bën politika. Por politikën e bën njerëzit. Sepse janë ata të cilët mund të marrin vendimet e duhura. Tranzicioni vajti pa fund dhe ky tranzicion ende vazhdon i tillë, pra që kohë sa jemi në turbulencë, në turbulencë sistemi arsimor, në turbulencë strukturat e sigurisë, në turbulencë vetë shoqëria shqiptare. Dhe ndryshimet pa tjetër mund të ndodhin, por është shumë rëndësishme kapitali njërzor. Unë nisem po e marë dhe po e zvogloj problemin duke vajtë tek drejtori shkollës. Ka një rol të jerë zakonshëm. Drejtosi. Ai nuk ka nevojë të jetë një akademik. Ai do të jetë një menaxher i mirë, do të jetë një prind i mirë, do të jetë një model i mirë. Sepse një person i cili ka këto aftësi është në gjendje të ketë një skuadër të mësuesve në mënyrën e kërkesës llogarisë të vetë mësuesit në radhë parë, të komunikimit me prindrit dhe krijimit të një stafi i cili do të merrni me ato modele italiane ku nuk do të kishim vetëm drejtimin administrativ, por do të kishin të atë që quhet presidenti i shkollës. President do të thotë mësuesit dhe prindrit të votojnë një person që të jetë presidenti.
dhe pasaj të fillojmë të ndërtojmë në një shkollë atë që quhet model. Po si mund të ndërtojmë ne modelin? Modelin ndërtohet me standarde. Dhe standarde duhet të certifikohen. Për shembull, duke filluar që nga standardet e sigurisë. Standard sigurie, un po shikoj her pas here këto në Wall. Kemi marr planet të oborit të shkollave sa herë që ne shkojmë me kamerat tona për të marr opinionet e nxënësve dhe janë oboret qoftë të shkollave të mesme apo edhe të shkollave nëntëvjeçare. Nëse një ditë do të bëni një panel me prindër të rinj dhe me prindër më të vjetër, me mësues të rinj dhe me mësues më të vjetër, dhe ti bëni disa pyetje për të thënë për elementë të sigurisë. Ju siguroj që nuk i din, nuk i njohin, nuk njohin shkallën e rrezikut tyre. Dhe duke u nisur nga kjo, mendojmë që kanë nevojë ata për një formatim, apo kanë nevojë ata për një informacion. Ne themi të edukojmë fëmijët, po duhet të edukojmë edhe mësuesit. Duhet të edukojmë edhe prindrit. Duhet të edukojmë edhe prindrit me informacion më shumë. Për shembull, nëse ndalemi për shkak çfarë informacioni duhet kenë mësuesit dhe prindrit për çështjet standardeve të sigurisë që duhet ketë shkolla. Unë po shikoja për shembull portat hyrëse në shkollë, nga këto që shikoj janë që hapen nga brenda. Porta duhet hapen nga jashtë, duhet kenë dorez antipanik, të cilët në rast të daljeve emotive, tërmete, fatkeqësi natyrore të mos ngelish brenda, të shtysh për të dalë. Mora elementin bazik. Sigurinë e jetës në raste pa. Asnjë nga shkallët nuk i ka, nuk janë abrazive, ose nuk kanë shiritje antishivole, që fëmijët që vinë me çanta në rastet e lagështisë të ngricave të rrëzohen. A ka siguracion nëse fëmia rrëzohet në shkollë? Nuk ka. Kush paguon? Duhet paguaj dikush apo jo? Sepse unë them, ta dorëzova ty dhe ti nga muri i shkollës je shteti. Dhe o ti duhet mbash përgjegjësinë time të fëmisë tim për jetën, për edukimin, për kulturën, lëre rolin e familjes. Po flasim detyrim që ke ti në shkollë. Sepse unë e çon në shkollë për dije, e çon në shkollë për edukim. Nuk e po ti dhe mbajnë shtëpi, e bëjnë shtëpi, bëjnë dhe mësimin vet, edhe e mbajnë vet, por nuk kemi në emigracion. Që po i bëj gjuhën shqipe dhe po i mësoj disa gjëra në gjuhën shqipe. Unë kam sjell në shkollë dhe shkolla ka përgjegjësinë e saj. Sepse është institucion, shikojmë ligjin, ose ligji për arsimin e lartë, apo arsimin ka nevojë për riformatim ose rishikim. Në këto kushte, të jem kurajën ta bëjmë këtë gjë. Ligji të ketë konsensus, mos jetë ligj i një force politike. Ky do të jetë një ligj për fëmijët, për shkollën, për edukimin, sepse pavarësisht se nga politikat ne i ndrojmë krahat, problemi mbetet aty tek shkolla dhe ke siguria tyre. Nuk kanë shkallë emergjence. Nuk dinë të bëjnë veprimet në rastet e një fatkeqësie natyrore. Kanë bërë ndonjëherë një test për të provuar, po imitojmë një tërmet, çfarë veprime të para bën fëmia, po imitojmë një zjarr, si kapen për dore momentet e smogut, problemet që ka, se si ata mund të dalin për të zbritur. Në qoftë se nuk dinë ta bëjnë, le ta demonstrojnë për ta bërë këtë gjë. Po marrim disa elemente të cilët edhe standardet duhet të jenë, dyert duhet të jenë 2 metra 20. Kush e certifikon? Ne themi që e kanë bërë sipas standardeve. Po gjësh po vike politika. Sa herë është bërë një rrugë, kjo rrugë është në Gjermani, thon deputetët, ose kryetari i kuvendit dikur, është bërë në Gjermani. Kjo është bërë, po mos i merr kështu, merr me certifikimin e tyre dhe certifikimi do e bëj një zyrë e cila është në bashki, e cila është në institucion shtetëror. Ai do vit dhe thot 1 2 3 ka nuk të lejo ta shfrytëzosh shkollën. Pra që momentin që marrin shqiptare të çështje e certifikimit, marrin transportin publik, si transportohen. Shkolla X, shkolla Y, shkolla kështu. Jo, do të jetë një autobus me ngjyrë të verdhë, shkolla bas, stacionet e tyre qendrimit në qytet, qendrimi në shkollë, dera do të hapet nga krahu shkollës pra për disa elemente sigurie. Pastaj vim tek ajo, ka trafik apo s'ka trafik para shkollës? Gjyshet i kapin për dorë makina që bërtasin, ulërasin. Pra edhe këtu fillon ai që quhet stres, që momentin para se shkosh në nivelin e shkollës. Pastaj hym tek brendia e shkollës. Mësuesi vet. A kanë uniform? Uniforma është seriozitet. Kur të dalit vishin ngjyrat, vishin veshjet me xhinse pa xhinse, jo do jesh me përparse, me uniform, sepse këtu fillon autoriteti, po themi, i mësuesit. Ose kur rreshtohen fëmijët, rreshtohen afër shkollës, jo, po nuk mund të rreshtohesh. Larg pemve, larg tjegullave, larg xhamave, do të ketë vende të përcaktuara edhe nga momenti që përgatitet për të hyrë në rresht apo për të dalë. Si shynin të organizuar, mësuesi kujdestar, mësuesi i lëndës, ti marrin zonë, pra të fillojmë ta kthejmë këtë lloj kulture, sepse kështu fillon edhe edukimi nëpërmjet këtyre reformave në sistemin arsimor. Pastaj vim ke niveli mësuesit, të cilët duhet të jenë realisht të depolitizuar. Në qoftë se ne kemi mësues partisë A, partisë B dhe partisë C, ne nuk kemi për ndërtuar kur sistem arsimor.
Në qoftë se drejtori i shkollës i thotë, "Më jep kartën e identitetit se më duhet për të votuar," nuk e për të ndërtuar kur një administrat të depolitizuar që të nisë edukimin mësuesi, nxënësi dhe pastaj bashkëveprimi me familjen. Mendoj se përgjithsisht janë të sigurta, nevojit e akoma më shumë. Para pak muajsh, Ministri Brendshëm Tavlan Balla miratoi një paket në rreth sigurisë në përshkolla, e cila nënkuptonte një mbikëqyrje më të re dhe vendosjen e disa shenjave sinjalistikave rrugore në afërsitë të shkollave, u përcaktua perimetri sigurisë në shkolla. Fillimisht pati efekt të menjëhershëm, unë dje, unë për shembull që merrem me këtë punë dhe ushtroj detyrën oficer të sigurisë e pash efektin, mirë po nuk e di, ka disa kohë, sikur e kanë haruar këtë pjesë edhe sinjalistika nuk është vendosur akoma. Ve kemi pasur një takim me gjithë aktorët nga bashkia, nga policia, që diskutuam këtë pjesë dhe ende përpara shkollës nuk ka një vit bardh. Ky është problem. Është problem sepse fëmijët dalin pushim të madh, duhet kalojnë të shkojnë të ushqejnë diku, makinat ja siç shikoni, siç dëgjoni, bëjnë atë itinerarin e rarin e tyre të vazhdueshëm. Duhet të ishte policia tani, sepse kanë një urdhëresje në çdo pikë të grumbullimit të nxënësve, policia duhet dislokohet përballë shkollës, rreth 50 metra. Po të vini re, tash unë nuk e di, deri para pak minutash që erdhët juve nuk ka ardhur akoma. Dhe ky është problem, sepse siguri do të thotë të punojmë të gjithë së bashku për fëmijët tanë. Është vlerësuar se vetëm 10% e të gjitha rasteve të intoksikacioneve me origjinë ushqimore raportohen dhe në pjesën më të madhe të tyre nuk raportohen as shpërthime epidemiologjike. Pikërisht për këtë çështje ne shkuam këtë ditë në një nga shkollat e Tiranës në orën e pushimit të madh për të parë se çfarë bëjnë fëmijët në këtë hapësirë kohore. Së bashku jemi duke biseduar me mësuesen Alma Laze. Unë do të thoja që kjo ka të bëjë më së shumti me ndërgjegjësimin që kanë vetë fëmijët, prindët, mënyra se si orientojnë, ato paratë e xhepit që ju japin çdo ditë. Dhe mendoj që shpeshherë janë dhe të pa kontroluar fëmijët, shpeshherë ngarkesa e punës që kanë prindët është rruga më e shkurtër që bli diçka, por dhe nëse blen një byrek, po themi, në kioskat që janë pranë shkollave, në vërtet shikojmë që mund të jetë një ambient shumë i pastër, kanë mbushur ose përmbushur standardet e higjienës në dukje, por ne nuk dimë me çfarë produkti është i bërë ky byreku, po themi që është marr. Çfarë cilësie ka mbushja që kanë këto byrek, çfarë mielli është, çfarë çmimesh marrin, në çfarë kushtesh i mbajnë, kushte higjienike etj. Por gjithashtu, për sa i përket marrveshjeve që bëjnë shkollat me institucione, pra gjithmonë në varësi të ministrisë, në bashkëpunimin që kanë institucionet me institucione, kanë imponuar edhe projekte shumë të bukura. Dhe them kanë imponuar sepse dalin jashtë kurrikulës dhe ne gjejmë rastin që kur themi për shembull që ke qytetaria e klasës së 6, çfarë është tregtia, këtë dini ju produkte që importohen dhe që eksportohen, më shumë fëmijët ende i mshojnë fakteve të brendeve që janë celular, veshje, rroba sportive dhe shumë pak vinë ke ushqimi. Një ndër shkaqet kryesore janë rrjetet sociale dhe nënkuptoja pikërisht bullizmin apo gjithë zhargonin që përdoret aty që mund të jetë bullizëm, mund të jetë kërcënime, mund të jenë shantazhime, mund të jenë përndjekje gjithçka. Këto ndikojnë te fëmijët e ri patjetër, ndikojnë te rriturit jo më tek fëmijët. Është edhe kjo, siç janë edhe faktorë të tjerë, po për momentin shkaku kryesor i konflikteve besojun janë pikërisht rrjetet sociale, sepse aty ngacmohen, aty tallen, aty kërcënohen, aty përndiqen dhe këto pastaj përcillen në realitet, sidomos kur jetojmë në komunitete të vogla, qytete të vogla siç është Korça për shembull, që njihen me njëri tjetrin e kanë shumë të thjeshta gjë njëri tjetrin. Jo më pastaj në rang republike edhe në qytete të mëdha ndodhin këto gjëra. Jetojmë në qytet që para pak kohësh
ndodhi një konflikt goxha i madh me disa adoleshentëve, u bë goxha bujdhënë për media, pikërisht nisur nga këto gjëra, nisur nga rrjetet sociale dhe pastaj ndodhi ai konflikt që ndodhi që fatmirësisht njëri prej tyre e hodhi me e hodhi lehtë ose shpëtoi, po them sepse arriti në gjendje shumë të rëndë. Këto ndodhin, do të ndodhin, po i rikthehem gjithmonë asaj, nëse do flasim për sigurinë në shkolla, duhet bashkunojmë të gjithë bashkë, sidomos shkollë, prindër, polici. Unë jam vërtet jam oficer sigurie, po nuk kam tagër ta ndjek nxënësin jashtë mureve, ta ndjek kush po shkon, ku po vete, çfarë po ble atje, me kë u takua, unë mund t'i shikoj, po nuk e ndaloj dot. Policia ka për detyrim që në pikun në grumbullimin e nxënësve, sidomos që është pushim i madh, të vijë dhe të monitorojë shkollën. Me metoda të këtyre të shikojnë çfarë bëhet, me kë kontaktojnë, çfarë mund të marrin gjatë pushimit të madh, sepse është një minutazh relativisht i mjaftueshëm për të pirë qoftë një cigarashash, për të konsumuar qoftë një gotë alkohol. Ju folët për sigurinë e nxënësve dhe u fokusuat tek ushqimi dhe vërtet është një tematikë komplekse, problematike, shumë dimensionale, siç e thash në fillim, dhe duhet të jenë jo vetëm mësuesët, por të gjithë aktorët që marrin pjesë duhet të jenë shumë vizionar për ta arritur këtë. Në shkolla ne praktikojmë nenin 31 të Konventës së të Drejtave të Fëmijëve, që është argëtimi i shëndetshëm. Por si kuptohet nga nxënësit argëtimi i shëndetshëm? Nëse unë do të marr modelin e një biblioteke, që një nxënës shkon në bibliotekë, duhet të flasim me zëturët, sigurisht që është e shëndetshme mendërisht, në edukim etj etj. Por në një ditëlindje është për të ardhur keq kur të thonë ne duam një shtëpi ta kemi vetëm, të mos kemi prindët. Kemi dëgjuar që marrin maturantët ndoshta pak më shumë, marrin shtëpi me qira për të organizuar një festë dhe këto pijet energjike që ju përmendët, unë do të thoja që bëhen më problematike jo në një natë feste, që po themi është një natë, por në përditshmërinë, sepse nuk shiten kualitative, nuk shiten të kontrolluara, nuk janë të etiketuara që nuk lejohen nën moshën 18 vjeç, dhe gjithashtu ka shkolla për hir të së vërtetës dhe më vjen keq që e them këtë, që lejojnë produkte të tilla që futen dhe brenda ambienteve në mjediset shkollore. Kjo për shumë për mua do të ishte jo e drejtë. Do doja shumë që kjo pjesë të vinte me më shumë kontrol nga drejtuesët, nga mësuesët kujdestar, qoftë që ke dera tek zonjat apo zotrit që rrinë për të parë se çfarë sjellin fëmijët, çfarë produktesh. Në përgjithësi nuk janë shkollat që lejohen, janë dyert e mbyllura, sepse kjo është dhe një marrëveshje që është bërë me prindët e shkruar e pashkruar, e shkruar dhe në rregulloret e shkollës, të cilat sigurojnë fëmijën brenda territorit të shkollës për aq kohë sa është me mendje të mbledhur që është në shkollë. Ju keni kapur thëmërën e Akilit, të cilën ne her pas here e kemi artikuluar në auditor Arsimi, atë që Arsimi duhet jetë mbi forcat politike dhe forcat politike nuk duhet shohin interesat e tyre partijak, po duhet shohin interesat e shoqërisë. Po për fat të keq, është shumë e vështirë që të ule në tryezë forcat politike për të diskutuar për këto që quhen rregullime, qoftë në ligjin para universitar të arsimit para universitar apo atij universitar dhe njëkohësisht edhe për të bërë një strategji kombëtare të miratuar nga të gjitha forcat politike. E sa herë që ne diskutojmë këtë në studio, unë reflektoj me vete dhe më kujtohet një batutë e bukur e Giulio Andreotit, kur shkoi në Vatikan dhe një nga ta priftrinte rinë në Vatikan, shkon t'i japi dorën dhe i thot, o, knajsi që ju takoj, thot, në këtë mjedis të shenjë, thot, që kur kam qenë i vogël, ju shihja që në, ju vinit e kisha aty ku unë u rita, dhe vinit bashkë me shokun tuaj të ngusht, një politikan i njohur, por a i tha ulej me një herë, tha dhe i lute i Zotit, tha, kurse ju tha takonit priftrinë, dhe përgjigje e Giulio Andreotit ishte fantastike, tha, po sepse priftrin votojnë, tha, kurse Zoti tha nuk voton. Pra në teksti, përsa koj që politika do t'i shikoj mësusit, gjithë pedagogët, apo njerëzit do t'i ndaj thjesht në votues, por jo t'i ngre në nivelin e qytetarit e perspektivës, kam bindjen që do t'jetë shumë e vështirë për t'arritur një konsensus politik përsa i takon arsimit. Në që se pysni Tiranë, çdo qytetar përgjigjet. Mësusja e filan gjimnazi, është militante.
mësues gimnazi është militante, shumë të fortë mbajtje për të shquar që tregoj edhe një herë që mua më ka sjell partia. Dhe pra që kosa e sjell partia, një drejtoresh të një shkolle të mesme, ku aty është formimi bazë, po themi, ku aty do të lindin ato që janë profesionet e tjera. Do të bësh mjek, do të bësh avokat, do të bësh punës policie, do të bësh çfarë do të bësh, dhe do jetë ajo gjenerata e re që do të zëvendësoj këtë lloj politike. Nëse ne nuk e bëjmë këtë gjë sot, ne sot kemi probleme më madhore. Ne po merremi sot pa sigurinë në shkollë, ne po merremi me drogat, ne po merremi me përdhunimet, apo jo, të moshës 13-14 vjeç. Dhe po bëhet një situatë e cila çfarë sigurie kemi ne për një brez, dhe kjo është arsyeja që një pjesë e njerëzve emigrojnë. Ne mendojmë se emigrojmë vetëm për arsye ekonomike, jo. Po ikin ata personat e cilët kanë ekonomi, madje një pjesë e politikanëve, fëmijët e tyre i kanë çuar jashtë. Po pse i çojnë jashtë? Sepse sistemi arsimor nuk është i duri. Siguria shëndetësore mungon. Mungon siguria për jetën, sepse në afërsi shkollave shikoj ç'ndodh. Zallumeri, por ti nuk ke siguri për ushqimet që ka. Shkojnë atje tek gardhi i shkollës dhe shesin, ne kemi parë dhe në plazhe. Edhe në plazhe shesin petlla. Shesin gjëra të natyrës, shkojnë fëmijët dhe si nuk kanë merak prindet e tyre që e lënë atë fëmijë me njëri që zin vajin aty në mes të plazhit me temperaturë 40 gradë. Çfarë siguri e kemi? Kështu fillon ajo që ne themi përgjegjësia prindërore, por përveç përgjegjësisë prindërore, është përgjegjësia institucionale. Sepse nëse ti e merr ndalon atë ndjek penalisht për infeksionin që ai mund të krijojë, provoni të kaloni në shkuarin nga vendi bashkëmitor Europian djathtë, edhe gjëra të tjera. Aty thotë është ndaluar, po po të kapën duhet të përgjigjesh, sepse janë disa gjëra ushqimore që nuk mund të, dhe aq më tepër ti shkon e shet tek shkolla. Ti nuk e di që ai i shet një produkt ushqimor apo bashkë me të jep të drogën. Ne nuk e dim çfarë ndodh në ato ambientet lokaleve, të cilët janë biznesën vetë. Aty ku ka gjykata, janë ne na kanë rezultuar kur janë bërë publike që mjedistet rrotull shkollave kanë qenë edhe mjediste prostitucioni, për të rind, por edhe mjedise ku është konsumuar drogë. Droga, prostitucioni, mjetët që vinë afërsi të shkollës. Unë, në qëse do të isha një drejtues policie, sot, gjë e parë do të ishte përveç kësaj punët mirë që ata po bëjnë, do të ishte një mbikëqyrje e mirë. Kush janë njerëzit që vinë i lëm pjesën që merren me drogën? Kush janë njerëzit që janë përreth shkollës? Makinat, targat e tyre, identifikimi këtyre personeve dhe lidhjeve të tyre. Këto lidhje janë me nxënësin, janë me mësuesin apo janë me ambientin përreth shkollës. Në qoftë ndalemi, marrim një nga një. Si do të mund bëhet kjo? Ka nga një polic në çdo shkollë apo duhet të ketë një sistem tjetër që të bëjë këtë lloj identifikimi dhe më pas të jenë skedarët e policisë? Unë nuk e di nga e kanë marrë këtë model. Po mundohem të gjej një model që ka një oficer sigurie që thonë këta në përshkolla. Nuk ka njëri. Nuk ka prezencë të punëzve të policisë, ka i shumë sa kemi në Shqipëri, në vëndet të tjera të bashkimit Europian. Sepse shkolla nuk është një burg. Nuk është një vënd të cilën e trëmim, vetëm arsimi bje nuk kemi. Se policë rrëdhe qark, arrestime gjitha ndej, të merë, shabë. Mendoj një fëmijë që rritet me këtë lloj stresi, që po shkojnë shkollë, prandaj marrin gjithë nga i kaçavit në xhep. Marrin doreza në çantë, marrin sendet forta si dihet, sikur po shkon luftë dhe nuk po shkon arsim. Dhe kjo pastaj mendon për një brez që rritet me këtë lloj traume dhe me këtë lloj mendimi, të cilët nëpërmjet medias, nëpërmjet gazetave, nëpërmjet diskutimeve në familje, shkojnë atje arrestime pafund, pra po shkon në shkollë, por duket sikur po shkon në një kantier apo në një vend të lufte. Nuk kemi në Ekuador, më jemi në Shqipëri, një vend që i ka të gjitha këto të mira, klima, dashuria për njeriun, marrëdhëniet e mira të cilët gjentilezën ne e kemi si kom. Ne jemi një arsim popull, arsim dashës. Ne lejmë dhe vendet e varfër në përgjithësi janë arsim dashës. Po të shikojmë veriun e Italisë me jugun e Italisë, diferenca është jugu është më i avancuar, sepse vendet e varfra investojnë arsim, sikurse edhe shqiptarët heqin punën e gojës, investojnë për fëmijët e tyre, sepse duan kështu të gjejnë tregun e punës. Kështu kanë mundësi për të bërë karrierën, sepse nëpërmjet karrierës, nëpërmjet arsimit, mundësia është për ta përmirësuar nivelin e tyre ekonomik. Po, po, shqiptarët paguajnë, paguajnë të shkollojnë fëmijët e tyre jashtë, sepse sikur se del nga raportet e fundit dhe nga studimet, ne kemi 60% ka një tendencë prej vitesh që nuk ndryshon,
60% të të rinjve ne i kemi analfabet funksional. Ju përmendët morët rastin e Italisë, edhe Italia dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian, qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, mua më është dashur të bëj një studim krahasues me analfabetizmin funksional, çfarë ndodh në vendet e Europës dhe të Amerikës, pak a shumë dhe ata e kanë këtë lloj problemi. Po në raport me numrin e popullsisë që ne kemi dhe të një periudhe po thuaj se të qëndrushme kemi këtë 60%, mendo, ju thoni në shkollë shkojt për të mësuar dhe ndërkohë në 60% i kemi analfabet funksional. Ky analfabetizëm po rritet dhe është një problem shumë serios. Sepse në qovë se për shumull disa lojë e profesionesh kërkojnë një lojë kualiteti profesional, për shumull po marim shërbimet e punëzit policisë private. Në qovë se ishte, që t'ishte me shkollë, u rrit nivelli dhe thamë t'jen me shkollë të mesme. Ta një karon pra këthemi këtë të veçare se s'ka. Pa nuk gjendë do të punonjës me nivel arsimor të pak në të arsimit mesëm. Se nuk shkon njëri për shkak të asaj që ju thatë, që po rritet numri i të analfabetëve dhe njerëz në cilët nuk shkojnë. Po, çfarë po ndodh? Ne kemi një fasad, po investojmë ke fasada. Do më thonë, reklamat që bëjmë me 3D janë, shiko si u bë kjo shkolla, shiko si u bë ajo, po ulet numri i njerëz në shkollë. Po pse investon atëherë ke fasada? Investo ke brendia, investo te kualiteti i mësuesit, tek pagesat e tyre, investo tek standardet brenda shkollës, investo tek aktivitetet sociale, bëjë më social një fëmijë. Ka filluar të mungojë komunikimi. Një nxënës, nëse dikur mësonte edhe punën e dorës, edhe të ndronte një llamb, edhe të bënte një shërbim. Edhe punën me dru, edhe punën me metal, domethënë që punonim në kom ton kishin formime, kishin rol edukues, ose për shembull daljet, aktivitetet, vajtja në një teatr, klasa sportive, aktivitetet, konkurset e matematikës, konkurset e ditërsit, stimu qovë dhe material për këta nëzënës, për të rritur grupin e nivelit shkollës, po për të rritur dhe nëzënësit ekselent, apo studentet ekselent, të cilët mund të stimulohen edhe nga shtetin në mërët bursave. Bursa brënda teritori shqiptar, po edhe jashtë teritori shqiptar. Pastaj shkojmë dhe tek familjet në nevoj, se si ne ata mund të ndimën qovë dhe me ekonomi, stimuli që mund të jepen për të vajtur në shkollë, por dhe meritokracia, tek mësim dhënja, meritokracia tek niveli i standardit shkollës. Në qoftë se ne shkojmë dhe me celular i bëjmë foto mësuesës dhe i bëjmë presion mësuesës. Në qoftë se mësuesi ka frikë se ai e ka babai mbos, sepse i kron probleme dhe shkon ke drejtori dhe hej se i ka prish punë. E me radhë, në qoftë se mësuesja marron mësimin dhe mezi pret shkoi bëjmë mësim privat se nuk i del ekonomia dhe bën 2-3 punë të tjera, nuk e ka mendin tek ai mësuesi, ke ai nxënësi, sepse nuk i jep gjë ai, se rrogën e ka të sigurt. Po të shkojtë marrë diku tjetër që më paguin më shumë e më radhë. Dhe këto e kanë dopsuar shumë arsimin dhe kanë dopsuar dhe interesin e njerëzve për ka arsimi. Sepse sot në punë hynë duke paguar blek, edhe mësusi hynë, pra kemi gjetur njëmi mënyra për ta punësuar, po nuk shkon dot, mund t'je shumë i aftë. Po edhe testet dhe gjërat që bënë janë jashtë realitetit. Nuk janë teste dhe ato që i vlenë produktivitetit për të nxjerrë një nxënës të aftë apo për të nxjerrë nesër një kuadër të aftë nga ky sistem arsimor. Dhe pastaj përsa i përket sigurisë, unë mendoj se duhet bëhet lëndë. Duhet bëhet lëndë që në arsimin parashkollor të mësohemi për të mësuar çdo tot siguri dhe element sigurie. Mos shkojmë duke investuar ka oficeri sigurisë dhe ke policët jashtë, po të futet ke edukata, si shtemi për rregullat e qarkullimit rrugor, sikurse themi për higjienën që duhet bëhet kulturë, sikurse duhet të investojmë për dijen tek ata, duhet të investojmë edhe elemente sigurisë, sepse kur njeriu di çdo thot rrezik, di edhe të mbrohet dhe të kulturohet apo të rritet bashkë me kulturën për sigurinë. Po jetojmë në një kohë ku në çdo medium mediatik apo virtual proklamohet me forcë ajo fryma e famës, ajo fryma për të bërë të pasur, ajo fryma për të pasur luks dhe jo të themi një jetë të thjeshtë, po me komoditetet që njeriu i fiton vetë, i fiton me mund dhe me djersë. Kjo ka sjellë le të themi atë përçartjen e brezit sotëm, mundohen që të krijojnë ato grupet e vogla, ato betejat e tyre të vogla të pa kuptim të ndonjëherë, po ja që ndodh. Ndodh sepse është gjithë kjo trysni që po ushqehet
unë nuk arrita kuptoj në momentin që bet qëllimisht, apo është trendi kohës, është e përbocme, bjen presion e tyre dhe ne dim që janë brezat manipulushëm, shumë lek të manipulushëm dhe sjellin këto reagime pastaj. Mësuesët sigurisht që mbasi mbaron ora e mësimit nuk janë më përgjegjës, po themi të drejtë për drejtë për fëmijët. Por nëse ne shikojmë, nëse ne dëgjojmë, nëse hymë në atë pjesë dhe marrim informacion se çfarë kam planifikuar, ne bëhemi pjesë së bashku me prindët për t'i informuar që shiko, sepse në kënd vështrimin ton nuk shkon që një grup të rinj pa një kontroll të jenë në një festë. Qoft nga ushqimi, qoft nga gjestet, qoft nga shokët që ftojnë, të tjerë veç ambienteve, njohjeve që kanë brenda ambienteve të shkollës, marrin të tjerë të jashtëm. Dhe nuk dua ta them, por ne jetojmë në këtë periudhë të internetit. Janë të frustruar shumë nga faqe dhe rrjetet sociale si TikToku, Instagrami, shikojnë modele, ndikohen, bien presë sepse janë shumë të ri. Ju that me të drejtë që duhet futur në kurikul koncepti dhe formimi për sigurin, por ajo çfarë ne nuk kemi, ne nuk arim dot të krijojmë standarde për ta certifikuar këtë lloj sigurie dhe për ta kontrolluar her pas here ai kemi standarde të sigurisë. Unë fakt kam shkuar në përshkolla, edhe kur ka rënë tërmeti, edhe kur ka pas raste që ka rënë zjarë në përshkolla, për të pyetur që a kemi ne dalje të sigurisë shkallë, të sigurisë kur bie një zjarë, apo kur bie tërmeti, a bëjnë prova shkollat. Dhe ne dalim sërish te kultura jonë si popull, për fat të keq që e kemi në ADN, ne i bëjmë gjëra të përkohshme. Do me thënë, i bëjmë në momente që ndodhë diçka, ka një alarm që ngrihet brenda strukturave shkollore, qoftë për bërë një kontroll kundër zjarrit, si duhet të reagojë gjithë struktura dhe nxënësit, apo për tërmetet, dhe ndërkohë që kjo duhet të jetë një kulturë e vazhdueshme. Si mund ta kthejmë ne në kulturë të vazhdueshme, si mund të krijojmë standarde për ta certifikuar sigurinë në shkolla? Do t'i Fatjon. E para duhet të ketë një institucion të standardeve. Kemi ne institucion të standardeve në Shqipëri? Unë them që nuk kemi. Pra aq kohë sa çdo qytetar që shkon hap një objekt, po themi bar, bën inaugurimin dhe kaq, kush vajte? Jo, e vetmja gjë që thonë është higjiena e ujit, duhet shkosh ta kesh higjienën e ujit. Do të kesh mbrojtjen nga zjarri, do të vi dikush për të bërë atë të mbrojtjes nga zjarri, i merr ato, i vendos, edhe themi filloi puna. Jo, do të vi dikush që ti certifikoi, pra ti kesh gjitha këto dhe pastaj ti mund ta hapësh, do të jap lehen e shfrytëzimit të këtij ambienti, sepse ambienti mund të ketë këto elemente veçantë, por nuk i ka unifikimin e gjithë këtyre elementeve të sigurisë. Për shembull, un kam qenë antar i Këshillit Bashkiak në Tiranë dhe kam qenë kryetari i Komisionit të Sigurisë. Arrita të bëjë një konferencë ndërkombëtare me Torino, duke ardhur grupi i Torinos në Tiranë dhe ne duke vajtur atje. Dhe bëm dhe një takim, sidomos për sigurinë dhe elementet e sigurisë. Siguria në trafik dhe siguria në shkollë. Janë element bazë dhe siguria në kantierin e punës. Dhe kam qenë dhe në emision ku kemi trajtuar një temë të tillë, kur të gjithë po të dëgjojnë një nën të re dhe një nën të vjetër, të gjithë thonë shkolla është shumë e sigurt. Pyetja i bën te gazetari, je e sigurt për fëmin tënd në shkollë? Po. Po pse je e sigurt? Shkolla ka rrethim, shkolla ka ndryshim, shkolla ka shkëlqim, shkolla ka këtë. Nuk kupton asgjë. Dhe unë fillova të marr këto element. Ju thoni ka shkëlqim, po dyshemeja është shkëlqyer. Jo, nuk duhet të jetë shkëlqyer. Duhet të jetë abrazive. Dikur hidhin tallash, sepse nuk e kishin këtë element, sepse në momentet e ngricave dhe të lagështisë fëmijët rrezohen. Pra, nuk i din, ose ja po shohat të pamin, thotë ka aty ka rampën. Po ç'është ajo rampë? Një rampë fortë. Ai isha dje në një vizitë në një ambulancë, kishte vendosur një rampë. Thjesht unë e kam rampën. Jo, rampa është e kalkuluar. Sa grad është? A ka parmakët mbrojtës? S'ka asgjë. Vetëm një rampë e kam vendosur, jam rregullur me këtë gjë, nuk është kështu. Po vidi kur do të thotë, kemi në mësues apo në zonës me aftësi të kufizuar? Po kemi. Si do hypin shkolla ai? Ku e ka rampën? Rampa është e përcaktuar, pjersia, dorezat ku do mbahet personi që e shoqëron, derisa të arrijë tek vendi ashensor, jo ashensor etj. Mungon. Pra,
Po marr elementi që quhen detaje. Po ju marr një detaj që ju keni shumë të drejtë. Ne këtë ditë po kalojmë ditë të ftohta. Po thuaj se gjithë Europa është përfshirë nga një mot me temperatura të ulta, me rreshje dëbore. Dhe më bëri përshtypje në disa qytete të Austrisë, të gjitha rrugët aq sa mundesh të hecë, megjithse nuk ishte rënë dëbore, po kishte një temperaturë të ulët minus 6, minus 7 gradë, të gjitha rrugët ishin të, me kripë, ajo kripa e zezë që janë ato guriçkat e vogla, dhe njerëzit ishin të sigurt. Dhe vura re kronikat e lajmeve dhe pastaj bëra një telefon me korrespondentët tanë që kemi qytetin e Korçës. Trashësia e dëborës në Korçë ishte shumë e madhe, temperaturat ulta ishin krijuar stresa me akull dhe të ngrinte zëmra sepse mund të rëzoj dikush dhe nuk di sa raste mund të ketë patur qoftë edhe fëmijë të cilët duhet kalojnë nga kjo rrugë pa sigurt. Pra që këtu ne jemi të pasigur edhe në qëpse ka një luhatje të temperaturës, nuk e kemi këtë kulturë. Përveç rrugës, ju thoni me të drejtë, janë ngritësat, trotuaret, janë dhe trotuaret, po, dhe trotuaret ku kalojnë ata fëmijët që shkojnë me gjyshrit për dorë e më radhë, dhe pastaj vim tek brënda shkollës, atë që unë them elementi siguri brënda shkollës. Sa siguri kemi ne, ju e thatë në fillim tuaj të emisionit, që a mund të ndodhin që brënda shkollës të kemi probleme, si që kanë qenë rastet e eksperiencave negative, në shtetet bashkuara të përsëritura, kemi pasur në Rusi, kemi pasur në Çeki, një ngjarje që pati 30 zi, Universitetin e Pragës, që ishte një ngjarje më të rënda, siç është Serbia, dhe ne nuk mund të përjashtohemi nga rastet të tilla, problemet të tilla që ne mund të avim. Shkolla nuk ka një foni, që në rastet e një fatkeqësie, apo të një situate alarmante, kush e merr komandën? Kush e merr fonin që të qetësoj njerëzit, të udhëzoj njerëzit dhe të veproj për të drejtuar turmat të cilët e pasere bën të pa kontroluar. Dhe turmat janë të rrezikshme. Turmat janë të rrezikshme vërtet. Pra ne, po të na ndodhi, themi u ishte edhe kjo tjetër. Ne gjithmonë e kemi, po të na ndodhi, ne do merrem me problemin. Jo, certifikim do të thotë që ti duhet të parandalosh dhe duhet të përsaktosh në Tiranë dhe kudo që ka shkollë në të gjithë territorin duhet të jenë të njëjta standarde. Mund të jetë më e bukur, mund të ketë më shumë ngjyra, mund të ketë më shumë investim, po pak rëndësika. Rëndësika që standardi, kudo që të jetë, duhet të jetë i njëjtë. Të gjithë elementet janë njësoj. Ne pam një zjarr që ndodhi në Lushnjër, mos gaboj, në një qendër komerciale që sipër ishte edhe ndërtesë, e s'kishte shkallët e sigurisë për të dalë jashtë. Për fat, unë isha në një transmetim live dhe në të njëjtën kohë ishte shefi i shërbimit zjarfikës të atij qyteti. Dhe i bërë një pyetje. Zotëri, ky objekt që ne themi s'ka shkallë, ndolli zjarri, ishin heronjë ato zjarfikse, më heronjë ato normale që janë heronjë. Po para se shkojmë tek heronjët, kush e ka certifikuar objektin? Po unë me thënë drejtë një vit kam, po më shkon si ka ke një vit. Pra çdo objekt, para se të filloj punën, duhet të certifikohet. Në moment që ai nuk ka shkallë të emergjencës, nuk e jep të drejtën e shfrytëzimit të një objekti për ta shfrytzuar. Një e dyta, njerëzit nuk e kuptojnë që qendër komerciale nuk mjafton edhe shkallët e emergjencës, po duhet dhe një shesh i hapur që në rastet që personat të cilët kanë ardhur nga toksifikimi ose të kanë ardhur nga trauma e krijuar nga kjo gjë dhe kanë pasur mundësinë të kenë gjitha element shkalla, daljet e emergjencës të tjerë, duhet të ndalojnë një shesh ku jepet ndihma e parë. Aty vin ambulancat, aty vin shërbimet, shtretit e parë, pra ti nuk e ke, atëherë nuk mund të japish. Mund të kesh supermarket, por nuk mund të kesh qendër komerciale. Afër zonës banuara, e njëta gjë është edhe për shkollat. Në shkollat i kemi ndërtuar Greta Qela, ndërtime në afërsi. Po si është kjo gjë? Në rastet e emergjencave. Kemi ndërtuar pallatet në oborët e shkollave. A janë një gjendje të japësh të gjë? Nëse ka një akt terrorist në një shkollë. A jemi gati të dimë të veprojmë në rastet e një akti terrorist që mund të ndodh? A mund të përgatitemi për gjërat të cilët i kanë ndodhur vendeve tjera? Po duhet të përgatitemi sepse Shqipëria i ka të gjithë elementët e mundshëm që të ndodhë. Kemi trauma, kemi grupe kriminale në afërsi shkollave, kemi armë, kemi fëmijë që mbajnë dhe armë, kemi njerëz që mbajnë në sende, kemi bullizmin, kemi probleme që vijnë nga konfliktet që nisin nga interneti, transferohen në mërkëmuret dhe për rreth shkollës. Dhe gjitha këta janë element të cilët tregojnë shikoj duhet të përgatitemi,
për çdo gjë që mund të ndodhë dhe që të përgatitemi çdo gjë që mund të ndodhë, ne duhet të rikontrollojmë dhe njëherë shkollat, jo kur kanë ngjarje, por në ditë normale, dhe kyt mos jetë vetëm nga Ministria e Arsimit, po tjetë në bashkëveprim me pushtetin lokal dhe në bashkëveprim me Ministrinë e Brendshme. Sepse një grup mix i përbër, qoftë nga shoqëria civile, tjenë gjende për të bërë një mbikëqyrje, një radiografi të çdo shkolle. Në mënyrë të tjetë që të fillojmë të bëjmë korrigjimin, të korrigjosh është detyrë, të mohosh është djallëzi. Duhet të rritet bashkëpunimi prindërim shkollim ose prindër shkollë. Çdo informacion që mund të marrim prindrit duhet të na përcjellin dhe ne gjithashtu çdo informacion që mund të marrim gjatë kohës që është në shkollë fëmijët duhet t'ia përcjellim prindrit që faktikisht ne e bëjmë. E bëjmë sepse për çdo rast jemi detyruar që të thrasim prindrin kur kemi situata themi që janë pak të rrezikshme apo të ndërlikuara jemi detyruar. Në bashkëpunim me shërbimin psikosocial, në bashkëpunim me mësuesin kujdestar, me drejtorin e shkollës arim ti sheshojmë dhe ti vëmë në punë. Por, ne presim gjithmonë informacion nga prindrit dhe sidomos, e thashe edhe pak më parë, presim informacion dhe nga policia në raste kur fëmijët janë nxënës të shkollës sonë. Se s'mon të flasim për nxënës të një shkollë tjetër kur atje ka të tjerë funksionar, të tjerë punojnë që duhet mere me këtë. Po ky, qose rritet ky lloj bashkëpunimi, pa tjetër që më të sigur të do t'jen shkollat. Në qose neglizhohet, shpërfillet, harrohet, apo nuk e di si mund të mendohet kjo gjë që nuk kemi shkëmbim informacioni, pa tjetër puna do çaloj diku. Unë përpiqem për shembull personalisht, përpiqem që gjithmonë të mbledh informacion të mbledh, po unë e di me sa mund të mbledh atë informacion. Ose çfarë metoda është përdorur, sepse mungon. Mungon, përgjithsisht mungon. Do ta kërkoja shumë prindërve që të jenë pak më vigjilent me fëmijët e tyre, të shikojnë sjelljet e tyre ku shkojnë pas mësimit, sjelljet e tyre gjatë ditës, ndryshimet e tyre psikoemocionale që tani i kanë të shumta në këtë stadi jetës tyre, duhet të shikojnë. Dhe të flasin me fëmijët e tyre, të bashkëpunojnë, të komunikojnë për të nxjerrë gjëra që ata ndoshta kanë frikë të flasin me prindrit. Dhe të kenë mirësinë, të kenë gatishmërinë, të kenë kurajën të vinë dhe të flasin me ne. Që e bët krahasimin e mbi ujë dhe nën ujë, unë do të them një iceberg i madh që ne shikojmë vetëm majën, dhe po e them iceberg një gjë të akullt, një shkëmbi madh, që nuk e di se si mund të coptohet nga ne dhe nga të gjithë të tjerët. Problemi është që ju përmendët bullizmin përsa i përket kësaj pike, duke filluar që me ushqimin. Unë kam parë një print që e kam admiruar dhe më lejoni ta them, të shëmbull, që ka bler ambalazhe si që janë në për lokale, për t'ja dhënë fëmijës bukën me vete, që të mos i thonë shokët ti nuk blend, ti nuk ke lek, ti je gocë mami, qunë mami, dhe e marin të paketuar që nga shpia me ata ambalazh dhe ulin një dozë të vogël të ngacmimit, po themi të bullizimit që mund të ndjejnë nga shokët e tyre. Bullizimi është një pjesë kërcënuese e sigurisë së fëmijëve, që fillon madje pse jo dhe nga kopshi, dhe pse e pranojmë dhe pse nuk e pranojmë. Pse jo në ambientet e punës, kolegët me kolegë, jo më që të vish deri këtu ke kaluar një kalvar të tërë të gjitha etapave shkollore. Dhe dim që bullizmi kibernetik është ai më i egri, sepse të cënon dhe fatkeqësisht ne jemi gjithmonë dëshmitar të lajmeve që dëgjojmë dhe shumë e dhimbshme për ne si mësues që edukojmë breza, që edukojmë për barazinë gjinore, për forcën e gruas, teksa shikojmë që pa mbaruar muaji i dytë i vitit kemi 4 raste që ndrojnë jetë nëna me fëmijë pikërisht se bullizohen në rrjetet sociale. Ndaj ne i bëjmë me dije nxënësit tan, jo vetëm ne që kemi lëndën, po themi qytetarin, ose përmendim një ligj, apo që kemi një takim me prindër, por në çdo moment, sa herë shikojmë diçka që nuk shkon, jemi të gatshëm që të marrim dhe ato kontaktin me prindët. Dhe bashkëpunimi prindër nxënës mësues, unë mendoj që është një nga pikat kyçe në gjithë përfshirjen në shkolla, për sa i përket dhe cilësisë që do të marrim. Dhe unë këtë e them me forcë, sepse në pjesën më të madhe, ky bashkëpunim ka mbetur absolutisht si një pikë që thjesht mbeti në letra. Unë them që duhet lëvruar fort, që vetë prindët, vetë fëmijët të kenë dhe një siguri, fëmijët tek prindët dhe prindët tek fëmija.
Ne dim që fëmijët hapin një libër dhe nën të mbajnë një celular. Ne dim që me kalimin e viteve, të paktën çfarë kemi parë raste që vijnë dhe nga informacionet jashtë kufive të vendit ton, njerëzit që kanë ushtruar dhunë, kanë vrarë në përshkolla pas një lloj arsye, në fëmijërinë e tyre janë bullizuar. Dhe kjo është ajo thirrje që unë mendova që kur bëra këtë projekt i drejtohesha më së shumti prindërve, sepse themi që familia është institucioni i parë dhe më i rëndësishëm. Është familia ajo që fëmijët kanë dhe besimin më të madh për të trajtuar një çështje, një problem, një gjë të madhe do ta thoja, nëse ata bullizohen dhe këta fëmijë duhet të kuptohen nga prindët e tyre se si tërhiqen, si mbyllen në guaskën e tyre, por nga ana tjetër duhet kuptojnë dhe fëmijët që bullizojnë dhe cilat janë arsyet. Kjo është shumë për të dëshiruar dhe do doja shumë që në përshkolla të organizoheshin jo vetëm takime me prindër për sjelljen apo për notat, pra për arritjen e rezultateve të të nxënit, por do doja që të trajtoheshin dhe tema të tilla. Unë konkretisht jam trajnere dhe kam pikërisht të modul bashkëpunimin prindër nxënës mësues dhe do të isha shumë me gatshme që ta bëja këtë punë me prindët në çdo shkollë. Gjithë biseda që unë pata me ju është në bashkëpunimin jo vetëm të shkollës, por dhe institucioneve partnere, në bashkëpunimin me prindër, me gatishmërinë që duhet të kenë mësuesët dhe prindët, që gjithë ajo pjesa që është në ujë të mos na kalojë në rrogoz, por të jemi të vëmendshëm që të mos e lejojmë, sepse kështu do të kemi qytetar shumë të mirë për të ardhmen, do të kemi fëmijë shumë të shëndetshëm, mendërisht dhe fizikisht, dhe sigurisht do të jenë të aftë që të kenë vetëvlerësimin, të kenë vetëbesimin dhe patjetër që ulin dhe shenjat e bullizmit. Ne kemi kulturë të pakët të parandalimit, qoftë parandalim smundjesh, parandalim të fenomeneve negative, të parandalojmë dhe ngjarje të rënda, nuk funksionojnë strukturat. Ju me të drejtë thatë që kush e ka certifikuar një ndërtesë si ajo që razdjarin në qytetin e Lushnjës. Ne nuk dim se cilët janë ata që kanë certifikuar një pjesë të shkollave të reja që janë ndërtuar edhe në Tiranë, po dhe në qytete të ndryshme të Shqipërisë, por nga ana tjetër, ne nuk kemi në ligjë se ai që certifikon apo ai që nuk e zbaton cilat janë pasojat me cilat ai duhet përballet. Kjo gjë kam bindjen mungon edhe në ligjin ton dhe askush tek ne nuk mban përgjegjësi për atë që ndodh. Për sa kohë që nuk ka një zinxhir ku të shkojë përgjegjësia, atëherë te ne nuk do të funksionojë edhe kjo lloj strukture. Dua t'ju tregoj këtu, më ka bërë përshtypje para disa vitesh në Gjermani, një profesor i Universitetit të Mjekësisë i duhet të shkonte të merrte pjesë në doktorimin e djalit të tij në një nga qytetet gjermane, që lloj ishte muaj janar, dëbora ishte gati gjysmë metri në një nga qytetet në veri të Gjermanisë. Dhe tha, gëzimi kisha disa vite pa e parë djalin, gëzimi ishim mbledhur, tha, për fest në shpinë e djalit, kur, tha, në 12 natës, ra zilja, tha, policit e kdera. Dhe i kërkoj llogari, tha, tim biri, që pse nuk ishte pastruar atë pjesën që hynë në hyrjen e shkallës, ishte mbuluar me borë. Dhe unë tha, me qënë se di e gjermanishtë, ndërhyra dhe i tash, ju kërkojmë ndjes, kemi një gëzim, është erë, pas disa vite është takojmë me djalin, kam brojtur doktoraturën. Në rregull, tha polici, unë tha, gëzoj, tha, për ju, tha, por duhet keni një gjë, tha. Po në qofë se, tha, në këto momente, kalon dikush, tha, aty, tha, dhe rëzohet, sepse djali juaj nuk ka pastruar dhe s'ka bërë detyrën. A është në gjendje djali juaj, tha, ti paguaj ati siguracionin shëndetësor dhe për jetën, sepse shteti, ati që nuk bën punën, ja ka ngarkuar ati siguracionin shtetëror në qoftë se i ndodh një dëm jetës individit, dhe nuk ja ka lënë siguracionin, ta lësh siguracionin pa përgjegjshmëri, pa o tek një kompani sigurimi, ose ta marrë shteti për sipër. Pra, mentaliteti i shteteve, sepse qenia njerëzore është kudo një lloj, po ka vënë këtë lloj përgjegjësie që ai të jetë gjithmonë i kontrolluar për të bërë detyrën në kuadër të shëndetësisë, në ruajtje të sigurisë individit. Ne mund t'i bëjmë këto në ligj, ka ndonjë detaj ligji ynë që e bën me përgjegjësi personin që nuk e ka bërë këtë kontroll të vazhdueshëm? Sigurisht që ka, por unë kujtoj tani atë
duke bashkëbiseduar, kujtoj vendimin e Këshillit të Ministrave që t'i detyroi të gjithë strukturat që të sigurohen në rastet e tërmetave. Po pse të mos jetë kjo, ky sistem sigurimi, të mos jetë edhe për transportin publik, apo transportin dhe privat të fëmijëve të shkollës, dhe për brënda mureve të sistemit arsimor. Që të paguash, dhe kur të paguash, do të kuptosh që dëmi është i matë. Në qënë se fëmin tim e dhunuan apo e goditën brënda shkollës, unë do të kërkoj një dëmsh problem. A duhet a ketë, ne se kemi këtë në ligjë? Duhet a vëmë pra. Po, duhet vënë. Sepse kështu fillon përgjegjësia. Dhe ai drejtori i shkollës, jo të shkarkohet, po të merret ndjekje penale. Se nuk ka bërë detyrën funksionale. Pra ka një rjet përgjegjësish të cilat nuk janë zbatuar që kemi shkuar te ky fenomen, apo jo? Pa, i fenomen nuk vjen rastësisht. Ka ardhur si rëdhoi e gjithë këtyre elementeve të cilët ne kemi neglizhuar dhe sistemit ligjor. Kemi neglizhuar dhe paralajmërimet që mund të kenë ardhur në përsjellje të caktuara. Po jam me rastin e fundit. U bën dy herë konflikt në shkollën Qemal Stafa. Pra konflikti i parë, pa u zbardh boja e një, të part, me procedimin penal, kemi një procedim të dytë. Dhe më të ashpër dhe më masiv përsëri atje. Po mirë, në rastin e parë nuk ishin në zonës kësaj shkolle, po ishin shkollës tjetër. Po çon sika? Brënda e saj shkolle, kush është drejtori, mund ta kesh dhënë me qira, ti pra më bën përgjegjësi. A nëse në turn 2 vjen i drejtori tjetër, mund vëmë atë. Po nëse i njëti drejtor, çon si ka personat që erdhën tek ty, ti mban të njëjtën përgjegjësi. Nëse unë shkoj në një strukturë akomoduese, si do të them unë që ishin klientë që erdhën nga Italia dhe nuk ishin nga Polonia? Po jam ti drejtuesi i strukturës akomoduese, do të merrem me ty. Nuk ka rëndësi nga cilët shtet erdhën dhe çka klientësh janë. Pra, struktura akomoduese ka kontrollin edhe përgjegjësinë. Si nga përgjegjësia administrative, ashtu dhe nga përgjegjësia penale. Kështu, dhe drejt e përgjegjësia financiare për pagesat e një siguracioni që do të vi brënda një strukturë. Nëse mua ndodh brënda mjetit tim, ti si drejtues mjetit mban përgjegjësi. Pavarësisht se pasagjeri kush është, ti mban përgjegjësi. Qoftë për rripin e vurit se vuri, për mënyrën si ti jep atit, je pra të gjitha këta janë ato që ne themi ke përgjegjësia ndaj çdo institucioni. Pastaj do të vim tek ajo që ne themi a ka ndëshkim. Edhe ndëshkimi është edukim. Për shembull, merr policin. Ndodh që të gjithë oficerët e policisë, të cilët kanë një grad caktuar, në moment që ai e heq nga detyra nuk e zbret dot poshtë për shkak ligjit, për gradat. Atëherë bëjmë atë që themi, merre nga Tirana çojë në Durrës, nga Durrës çojë në Vlorë, edhe kemi bërë atë që aristokraci, e cila vetëm lëviz dhe nuk ka pasur produkt. Po pritën të bëhen ndryshime dhe ndryshime do të vinë. Unë do të ndëshkoj, si kurse ti ndëshkon drejtuesin e mjetit. Pse i heq patentën 3 muaj, ja heq patentën 1 vit, bileze çon dhe me bë patent nga fillimi. E njëta gjë me atë drejtues. Do të zbres nga detyra, do të heq gradën, do të heq kompensimin financiar, do të zbres më poshtë që ti të fillosh përsëri të ngrihesh në karrierën tënde për të bërë detyrën. Pse jo edhe në ndjekje përgjegjësi penale. E njëta gjë do të jetë me drejtorin e shkollës. Dhe një pyetje të fundit, me ju do desha të kishim disa emisione sepse në fund fundit gjithçka ngrihet mbi sigurinë. Edhe kur flasim kurikulat, ndryshime që ndodhin në shkolla, të gjitha shumëzohen me zero, në qoftë se mungon siguria në shkolla në të gjitha rafshet dhe nivelet, sikurse ju e analizuat. Por një pyetje të fundit, a mund të arrijet tek ne të ketë një bashkëpunim midis shkollës, komunitetit edhe policisë. Do të thonë që të bëhet një bashkëveprim edhe prindërve, një bashkëveprim funksional. Sepse për fat të keq palët e ne veprojnë më vete. Secili thotë unë e bëra punën time edhe këtu mbaron. Do ta jap nëpërmjet kohës që ka kaluar, çfarë unë kam dashur të jepja mesazhe, që kam qenë këshill bashkiak. Dhe gjatë gjithë kohës, sa mundem të kem dhe aty ku më jepet mundësia nëpërmjet emisioneve, sikurse edhe ju, për të ndihmuar opinionin publik. Italia kishte futur një projekt që quhet Nono Vigile, gjyshi roje. Çfarë ndodh? Nëse unë në trup policore për policinë e bashkisë kam 500 punonjës, po e bëj 450, 50 po i marr ata njerëz që kanë dalë në pension, po kanë punuar në polici, kanë punuar në ushtri, kanë punuar edhe në rrezin, janë ta aft fizikisht dhe janë gjendë për të punuar. Mund t'i veshësh një veshje provizore, polic privat, më falni, polic i bashkisë,
i cili ka kompetencat barabarta me çdo punonjës policie, i kompenson pensionin, por e ka të përsaktuar, e ka vetëm tek shkolla. Ai merret me mbylljen e trafikut nga kjo orë në këtë orë nuk lejohet, ka një tabelë dhe nuk lejon mjetet. Ke vjet e bardha, ndihmon ata e më radh. Pra që bon, lidh brezat, mbi të parën, e dyta, ndihmon financiarisht një brez i cili ka ikur, dhe e treta, e bën më sociale, po e themi elemente sigurisë në një shkollë. Kjo është një nga ato format. Pastaj, vim tek ai pjesa si mund lidhen gjitha këto bashkë. Patjetër mund lidhen, ai fjala policia në komunitet, nuk është ai oficer i policisë, ai oficer i policisë që ta dinë njerëzit, nuk është oficer. Është një njeri që ka një profesion, mund të jetë mësues, mund të jetë punojës i zakonshëm, bën një kurs 3 muaj në akademi, i jepet një certifikat dhe e quajnë oficer policie, oficer sigurie, por nuk është oficer. Atë mund ta bëj mësuesi kujdestar ose mësuesi dëzhon, vetëm mësuesi dëzhon, i jep dhe i rrog më shumë, e bën më mirë ai se sa një njeri që mban statistika dhe statistikomania është bërë sistem Shqipëri. Se ne më shumë shkojmë ke statistikomania se sa shkojmë tek ke sistemi. Dhe ai që është drejtues i policisë merr një herë kontakt me stafin e mësuesve. Ora çfarë probleme shkeni? Unë jam drejtues i qarkut apo jam drejtues i komisariatit apo jam inspektor i zonës, takim me mësuesit. Problemet, shqetësimet, a keni presione, a e shtyrëni detyrën që keni, takim një ditë me mësuesit. Ça shqetësime keni për prindet tuaj? Keni element sigurie, keni element sigurie? Çfarë doni nga unë? Merrni numrin e kontaktit, më komunikoni dhe mua për këtë gjë. Merr me drejtorin e shkollës, ke presione e më radh. Nëse ne do kemi këtë lloj marrëdhënie, her pas herë, siç bëhet që bëhet takimi me prindër, le të bëhet takimi në komunitet. Ku her pas here mund ta pasurojmë mendimin tonë për elemente sigurisë me shqetësime. Nuk mund të jesh i sigurt dhe nuk mund të ndërtosh siguri nëse ti nuk ke informacion. Po informacioni do të vi, më mirë se ta jep ai prindi, më mirë se ta jep vetë nxënësi, edhe me nxënësi për marrë takime. Biles me ta mund të bëjmë dhe debate, her pas here me punojësit e policisë, për të rritur atyre përgjegjshmërinë që të rriten bashkë me moshën me iden që ata nesër mund të jenë njerëz të vlefshëm për fëmijët e tyre, por edhe për strukturat nesër që mund të jenë persona që do të ulen në këto struktura apo në këto funksione dhe të fillojnë të mendojnë jo drogën dhe jo elementët negativ, po të mendojnë diçka më të mirë, sepse duhet t'i japim stimujt dhe duhet t'i ngacmojmë vizionin e tyre. Unë ju falenderoj që ju kisha të pranishëm në studion e auditor arsimit. Besoj se kemi dhënë mesazhe të vlefshme për gjithë kënd që ka dëshirë të dëgjoj, të reagoj, për të ndryshuar, për të krijuar një klim sigurie në Shqipëri dhe mbi të gjitha një klim sigurie në shkolla. Duket sikur një apo dy prindër mund të thonë që ne ndihemi të sigurt në shkolla, po kur shkojmë dhe bëjmë vizita në oboret jashtë shkollës, numri i prindërve apo i gjyshërve të cilët presin të marrin fëmijët është shumë i lartë sepse nuk janë të sigurt për fëmijët apo për niprit e tyre. Problematika të mëdha sociale me cilat po përballen të rinjt, po përballet shkolla tregon që siguria në të gjitha nivelet është vënë në pikpyetje. Është momenti që të gjitha strukturat të reagojnë dhe të bashkëveprojmë për të pasur një jetë më të sigurt për fëmijët tanë. Fund fundit është ardhmja e këtij vendi. Ju kështu unë ju falenderoj për të gjitha mesazhet që ju transmetuat në auditor arsimi. Unë duke ju falendruar për mundësinë, duke ju falendruar për këtë emision të shkëlqyer, sepse duam s'duam arsimi është baza, një kombi, shtylla kurrizore e një shoqërie. Unë do t'ju sugjeroja nëse do ta ndjeni të arsyeshme që nëse do të organizoni dhe unë do të vi me shumë kënaqësi nëse në këtë studio të bukur, të mrekullueshme, të ideve në radhëpar, të kishim mundësi të kishte mësues dhe prindër dhe të bëni një bashkëbisedim për gjitha këto probleme bashkë. Le ta japim modelin e ndërtimit të një komunikimi ndryshe, sepse mendoj se do të kontribuojmë më shumë e qoftë për strukturat. Ne do ta realizojmë këtë, ju jap fjalën publikisht për këtë propozim që ju sapo na bët, por ndoshta studio auditorit është e vogël për një numër të madh aktorësh për të bashkëbiseduar, por do të kërkojmë që në një mjedis shkolle, duke qenë me kamerat e televizionit shqiptar, studion auditor arsimit, ta çojmë jo vetëm në një mjedis shkolle, por edhe në një mjedis universitar për të parë nivelin e debateve, por edhe për t'i bërë të përgjegjshëm, si ata në sistemin parauniversitar, si ata në sistemin universitar, ku shpeshherë shëmbujt më të egër nga bota na kanë nga universitetet dhe të cilët ne pothuajse i kemi
kaluar pa u kushtuar vëmendjen e duhur dhe ndoshta keni një ftesë të dytë në auditor arsimi për trajtuar me shumë kujdes se çfarë ndodh në mjediset tona universitare. Atë ju kështu do të ndërtoni modelin. Ky është ai modeli që ju bëhet pyetje në fillim të emisionit. Po e mbyllim me këtë gjë, ky është modeli që mund të ndërtojmë se si mund t'i japim ministrisë dhe të gjithë institucioneve që të bëhen bashkë, sikurse mund të bëhen bashkë në një auditor që ju mund ta organizoni. Ju falenderoj. Ishte kënaqësi dhe besoj se të njëjtën ndjesi kemi marrë së bashku të nderuar miq, sepse sikur e nisëm emisionin, sikur se duam të vëmë theksin edhe në fund, jetojmë në një shekull pasigurish. Dhe në qoftë se ne nisemi shpeshherë nga kronikat e lajmeve për të kuptuar se çfarë po ndodh me të rinj, se sa ata janë të rrezikuar nga dhuna, se sa ata janë të rrezikuar nga drograt, se sa janë të rrezikuar nga kriminaliteti, ne jo më kot ftuam në studion auditor arsimit një specialist të nivelit të lartë për sigurinë, për të kuptuar se siguria për jetën është në disa shtresa, në disa nivele, për cilët duhet jemi të kujdesshëm çdo ditë, për të cilin duhet të japim kontributin të gjithë. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur dhe miru ta kofshim të shtunën e radhës, sërish në auditor arsimi me problematika apo me risi të cilët kërkojnë në rast të parë vëmendje në opinionit publik. Faleminderit që na keni ndjekur, faleminderit, ishte kënaqësi.